Kryeministri në detyrë Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë akuzoi Serbinë për ndërhyrje të rënda, siç tha ai, në procesin zgjedhor të Kosovës, duke e cilësuar ndikimin e saj më të rëndë se ndërhyrjet e Rusisë në Europë. Ai përmendi raportin e misionit të Bashkimit Europian për zgjedhjet e 9 shkurtit, ku u evidentuan ndërhyrjet serbe, si dhe kritikoi mungesën e reagimit nga Bashkimi Europian. Sipas tij, fakti që Serbia nuk është e sanksionuar, po e inkurajon atë të vazhdojë me sjellje të tilla. Ndërhyrjet e shteteve të tjera janë forma të cënimit të demokracisë dhe sovranitetit të atij shteti. Megjithë këto, Serbia nuk ka patur asnjë pasojë nga Bashkimi Europian, prandaj ajo nuk po e ndryshon sjelljen. Kjo ndërhyrje që bën Serbia tani është më e rëndë se sa e Rusisë në Europë, ka deklaruar Albin Kurti. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi Kosovën dhe Serbinë, kemi të ftuar zotin Korab Blakaj. Korab, përshëndesim. Përshëndetje edhe për ju. Faleminderit që jeni sot. Korab, për ta nisur me insertin, pra, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti jo vetëm ka akuzuar Serbinë, por edhe ka kritikuar nga ana tjetër Bashkimin Evropian për mungesë reagimi, duke thënë se heshtja e Bashkimit Evropian, pra që po i jep Serbisë, po i jep Serbisë imunitet politik, pra një mesazh që duket i drejtpërdrejtë ndaj Brukselit. Pyetja është nëse A po tenton tashmë Kurti pra të vendosë një presion diplomatik mbi BE-në për të zgjeruar sigurisht pra një reagim politik apo kjo është thjesht një strategji për opinionin e brendshëm kosovar? Unë mendoj që këto gjëra që i thotë kryeministri janë të gjitha të vërteta. Ato që shihen në terren janë ndërhyrje të njëpasnjëshme të Serbisë brenda Kosovës, sidomos me këtë organizatën politike Lista Serbe, e cila është institucion i drejtpërdrejtë që merret nën kontroll dhe dirigjohet drejtpërdrejt nga presidenti i Serbisë. Unë mendoj që janë të vërteta edhe ato gjetje të raportit të raporteve, sepse ka lëvizje jashtëzakonisht interesante në komunat serbe, që nga ato ku shteti i Serbisë u jep ndihma sociale votuesve të Listës Serbe, edhe deri te përmendja e 400 vendeve të reja të punës, domethënë në sektorin e shëndetësisë e gjëra të tjera, të gjitha këto, plus kemi parë edhe disa video që i kanë regjistruar, si të themi, njerëzit e Listës Serbe vetë me qytetarët serbë në veri, duke u premtuar atyre ose duke tentuar të blejnë votat e tyre, qoftë me ndihma humanitare ose qoftë me ndonjë të mirë tjetër materiale. Të gjitha këto janë të ndaluara në sistemin e demokracisë, nuk lejohet të ndërhyhet në vullnetin e popullit me këto lloj ndërhyrjesh. Prandaj edhe Bashkimi Evropian, që i zbaton të gjitha këto ndalesa brenda vetë BE-s, nuk ka pse ia kërkon Kosovës, domethënë, mos reagimin. Prandaj reagimi i kryeministrit është i drejtë, sepse ne mund të vëmë në kujtesë edhe ngjarjet me AfD-n gjermane, ku për pak sa nuk u shpall parti jo kushtetuese për shkak të ndërhyrjeve apo ndikimit që pati Rusia në zgjedhjet e fundit në Gjermani. Pra, domethënë, kërkesa e Kurtit ndaj BE-s është kërkesë korrekte dhe ata duhet të reagojnë me gjitha këto gjëra që po ndodhin. Është kërkesë korrekte, po a mundet që të përshkallëzoj, po them, tensionet me Bashkimin Evropian dhe sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo retorikë e kryeministrit? Unë mendoj që Kosova duhet të vazhdoj të jetë parimore, pavarësisht se çfarë vjen nga BE-ja. Ne kemi kuptuar demokracinë njëjtë sikur shtetet të tjera dhe duam ta zbatojmë me të njëjtin standard që zbaton Gjermania, Italia, Franca dhe të gjitha shtetet e BE-së. Prandaj, në qoftë se ka një moral të dyfisht, le të ketë një moral të dyfisht nga ana e tyre, por kjo gjë duhet edhe të ekspozohet në qoftë se ata vazhdojnë, domethënë, që t'i kërkojnë Kosovës ose t'i bëjnë Kosovës kërkesat që janë në kundërshtim qoftë edhe me demokracinë ose me vetë metodat që ata i zbatojnë për vendet e tyre. Korab, nga ana tjetër, në arenën ndërkombëtare një deklaratë e tillë pra nga Kurti është edhe mesazh politik sigurisht edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, pra ku thot ose na mbroni ose ndikimi serb do të thellohet. Apo përpiqet tashmë Kurti të rikthej Kosovën në qendër të vëmendjes? Kur kemi kësi deklarate që me këto fjali nuk është problematike Serbia, sepse Kosova përballë Serbisë edhe në ditët e saj më të vështira ka ditur dhe ka mundur të bëjë ballë dhe të gjindet. Problemi i Kosovës dhe i shqiptarëve në realitet nuk është Serbia e vetmuar, por është Serbia me Rusinë. Dhe kur kërkohet ndihma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e Bashkimit Europian, kërkohet ndihma e cila domethënë do të përballojë këtë luftën hibride që e bën Serbia me ndihmën e Rusisë. Mhm. Prandaj kërkesa, edhe kjo kërkesë mendoj që është e drejtë, Kosova nuk mundet vetëm dhe nuk i ka kapacitetet e saj të mjaftueshme për të përballuar domethënë të gjitha sulmet hibride që i bëjnë këto këto shtete, sepse unë mendoj që edhe vetë Evropa, Bashkimi Evropian, të gjithë po reagojnë të bashkuar dhe kanë krijuar edhe mekanizma të përbashkët, qoftë brenda NATO-s, qoftë brenda BE-së, për të luftuar luftën hibride që e bën Rusia karshi Perëndimit. Prandaj Kosova duhet të ndihmohet dhe ne kemi nevojë të ndihmohemi që të përballojmë sulmet e luftës hibride që i bën Serbia, por e ripotencoj edhe një herë, jo vetëm Serbia vetëm, po Serbia bashkë me Rusinë. Për të kaluar në një tjetër çështje që sigurisht ka lidhje me Kosovën dhe me Serbinë, autoritetet më të larta të Serbisë kanë reaguar ashpër pasi Kosova bleu nga Turqia mijëra dronë kamikaz lufte të tipit Skydagger. Pjesëtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës tashmë janë të trajnuar për t'i përdorur ato. Pas reagimeve të presidentit Aleksandar Vuçiç, zonja Osmani e quajti paturpësi sulmin e Serbisë ndaj Turqisë, një vend anëtar i NATO-s. A po shndërrohet Turqia një vend, një lojtar i drejtpërdrejtë në ruajtjen e ekuilibrave të Ballkanit dhe a e afron kjo kjo gjë Kosovën me NATO-n më shumë? Nga shikuar nga aspekti i NATO-s, Turqia është vendi i dytë ose forca e dytë brenda NATO-s. Pozicioni i saj strategjik ia ka dhënë këtë komoditet Turqisë. Është shteti i parë i cili është pajtuar me politikat e 2% të bruto produktit për të investuar në, në ushtri, në mbrojtje në kohën kur i gjithë Bashkimi Evropian nuk donte që të investoheshin dhe nuk pranonte kërkesat amerikane dhe të NATO-s, domethënë që të investohej 2% e bruto produktit në ushtri. Prandaj çdo bashkim ose çdo bashkëpunim me Turqinë si aleat kryesor, si forcë ndër kryesorët brenda NATO-s e afron Kosovën me me NATO. Ato që deklaron presidenti Vuçiq, Vuçiq që është një neo-otomanizëm që ne e kemi marrë, domethënë mesazhin, janë, si të themi, diskurse dhe të logjikës, si të themi, logjikës së ngushtë të Serbisë, nuk është e vërtetë që Turqia ka një politikë neo-osmane, po. sepse ajo politikën e jashtme e, e ka të orientuar, domethënë, edhe drejt Bashkimit Evropian, domethënë, të paktën zyrtarisht. Prandaj ajo deklaratë e zonjës Osmani, domethënë që e ekspozon edhe një herë narrativën serbe, është e mirëseardhur, ani pse duhet të shtohen këta zëra, do duhet të reagonte edhe shteti shqiptar në këtë, sepse Kombi shqiptar e ka shtetin e Turqisë historikisht e ka aleat ndër aleatët më të besueshëm dhe është një aleat që në doktrinat e sigurisë të Shqipërisë edhe të Kosovës konsiderohet si aleat strategjik në fushën ushtarake. Prandaj ne duhet të të jemi mirënjohës për për lejimin e këtyre dronëve që i mori Kosova, së pari për marrëveshjet, për trajnimet që po i bën Forcës Sigurisë Kosovës, por edhe Forcës Ushtrisë së Shqipërisë, ku një numër tepër i madh i kadetëve, oficerëve trajnohen në nëpër akademitë ushtarake ushtarake turke. Mendoj që do duhet të vazhdohej edhe më tutje, ani pse këta dron nuk kanë pse shqetësojnë Serbinë, sepse nuk janë dron të dizajnuar për të luftuar në thellësi të gjata, janë dron që fluturojnë relativisht shkurt dhe domethënë përdoren për luftime qoftë të shpejta, por ju nuk janë nga ata dronët të cilët mund të fluturojnë për orë të tëra dhe mund të godasin qoftë në Beograd ose diku tjetër, ani pse janë të markës Bayraktar. E qartë, mirë, Korab, përpara se ta mbyllim sepse jemi në minutat e fundit, Turqia është partneri ushtarak i Kosovës, por edhe anëtare e NATO-s, pra që ruan dhe raporte të qëndrueshme me Serbinë në ekonomi. Si mund ta menaxhojë vetë Ankaraja këtë ekuilibër delikat kur njëra palë e sheh pra si garant të paqes, ndërsa tjetra si një kërcënim për stabilitetin rajonal? Turqia, në Turqia e presidentit Erdogan e ka thënë qartë fjalën e saj. Para disa ditësh presidenti Erdogan i është drejtuar me një mesazh presidentit të Serbisë Vučić, ku i tha që në rast se preket Bosnja dhe Kosova, do të ndeshet edhe me 100 milion turq. Në kuptim të kësaj, domethënë, në vërtetim të kësaj fjale, erdhën edhe dronët edhe pse erdhën më herët se sa që ishte koha të vinin, domethënë do duhej të vinin në janar ose në shkurt të vitit 2026 dhe erdhën domethënë në këtë muaj, kjo edhe për ta vërtetuar atë fjalën e presidentit Erdogan. Ndërsa sa i përket ruajtjes së ekuilibrave, unë mendoj që në një gjeopolitikë që po ndryshon, kombet do të kthehen në aleancat e tyre historike dhe në qoftë se do të ndodhë ndonjë, si të themi, ndonjë konflikt qoftë botëror, qoftë ballkanik, të gjithë do të kthehen në ato aleancat e tyre historike, sepse ato janë të vërtetuara dhe të besueshme, dhe në këtë kuptim Serbia nuk ka çfarë ëndërron që të ketë Turqinë si mike ose si partnere, sepse ajo është partnere mike e besuar e kombit shqiptar dhe një armik historik i elementit sllav dhe i Serbisë në përgjithësi. E qartë. Mirë, Korab, kemi arritur në fund. Ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Mirë, e kohë në mbyllim këtu bëjmë një përmbledhje të shkurtër se çfarë diskutuam ditën e sotme. Folëm për katër zhvillime, pra siç e dimë që po trondisin dhe skenën ndërkombëtare dhe rajonin tonë nga Ukraina, e cila kërkon raketa me rreze të gjatë për t'i dhënë fund agresionit rus dhe tek marrëveshja e paqes mes Izraelit dhe Hamasit, ku Trump premton dhe lirimin e pengjeve dhe nga ana tjetër. Nga ana tjetër, në Kosovë, Albin Kurti akuzon Serbinë për ndërhyrje më të rënda se ato të Rusisë në Evropë, ndërsa Beogradi shpërthen ndaj Ankarasë pas blerjes nga Kosova të dronëve kamikazë turq, Griselda. Këto ishin temat për ditën e sotme, e mbyllim këtu dhe shihemi sërish ditën e martë. Deri atëherë mirupafshim. Mirupafshim.